Në këtë video do të diskutojmë për pozicionimin e trupit në piano, respektivisht ulja në karikë. Është e mahnitshme që sot shumica karikave komerciale janë pak të nalta. Do të thonë, edhe kur e çojmë nivelin më të ulët, është mjaft e lartë edhe për disa pianistë, jo për gjithë, ajo shkakton problem sepse insistojnë më ul më poshtë, ndërsa karika nuk lejon. Shpesh ka ndodhur në koncerte, pianistë rangut botror me kërku ndrimin e karikës dhe me marrë një karikë thjesht, vetëm me adaptu pozicionin e tij të dëshiruar. Ajo zakonisht është për shkak se ata insistojnë që pozicioni i brylit me qenë pak më poshtë se bottom of the key, do të thonë pozicioni më i ulët i tastit. E vetmja arsye pse e kërkojnë atë është se në këtë pozicion pesha e krahut e dorës, kësaj pjesës së afërme, në këtë mënyrë e mban graviteti, jo gishtat. Qose rrim shumë nalt, atëherë që po provojmë ky pozicion është pak i lartë për mu, edhe pse me njëherë nuk e vrej, por mas një kohe pesha e dorës do të kalojnë gishta dhe gishta do të rëndohen. Qëllimi i uljes së mirë është që mi pas gishtat të lehtë. Kjo është prapësisht pozicioni im. Normal që secili person e ka pozicionin e vet, nuk është unik. Varet edhe prej lartësisë së pianos, do të thonë, disa piano janë 3 cm më ulët, disa janë më lartë se kjo s'besoj që ka, po ato që janë më ulët, sigurisht që karika, nëse kjo piano do të ishte më ulët, karika do të shkonte më poshtë. Arsyeja është shumë e thjeshtë që gishtat duhen me pas ndjenjen e lehtësisë, lightness of feather, siç ka thonë pedagogi Ludwig Deppe, themeluesi i vërtet i shkollës i Weight School, shkollës së peshës, ta quajmë, i cili punën e vet pedagogjike, ai gjithmonë ka insistu edhe uljen edhe më poshtë për shkak të eliminimit të kësaj peshe. Ai shpesh studentëve të vet i ka dhënë edhe pesha, mi majt ka gjysore në ditë për me nji këtë peshën, më konë studentat vetëdijshëm që çfarë peshe e mbajnë gishtat kur luajnë piano. Njëkohësisht ai ka këshillu që të forcohen muskujt e shpinës për këtë qëllim, në mënyrë që të jenë dispozicion për transfer të peshës në mënyrë menjëhershme apo instante. Njëna prej faktore kryesor s'pari që duhet të shikohet para se mund piano është largësia. Jo lartësia, po largësia. Largësia duhet të jetë e tillë që të mundsoj kalimin e brylit prej pozicionit djathtë në të majtjen ose prej të majtjes në djathtë. Pasi që kjo varet prej gjatësisë së parakrahut. Do të thonë, këtu duhet të formohet një kënd i lehtë, 110, mas shumë të 120 shkallë, e varet prej personit që e ndin, por ky kënd mundson lëvizjen e lirë të brylit në gjitha drejtimet. Kur e gjejmë këtë largësi, pastaj kemi me punu me naltësi.
edhe momentin që gishtat e ndijnë ndjenjen e ndajtunit të ujë, sikur kur jemi në det ose në bazen, kur I lojmë durt në ujë, tensioni sipërfaqësor I ujit që na mban, ajo është ndjenja e cila duhet me kërku. Unë zakonisht studentëve I them me kërku qatë ndjenjë, edhe kur e gjena ndjenjë të lehtësisë, ai është pozicioni yt. Do të thonë, të sumarizojmë edhe një herë, largësia e pjanës varet prej gjatësisë së parakrahut. Dhe lartësia varet prej gjatësisë prej brylit deri te supet. Në raste ekstreme ka persona që kanë shumë të gjatë këtë parakrahun, ata sigurisht që kanë më ul ma larg. Po për mu kjo është tepër, kandi është tepër I madh, edhe për mu adaptu duhet me shku përpara, do gjithmonë duhet me gjetë pozitën ideale. Edhe unë me këto dy metoda e gjejmë pozitën ideale. Tjetra është që trupi duhet mu balansu në si të bon, ashtin e uljes. Do me thonë, qendra e gravitetit mu konë në mes, jo trupi me një që po shko përpara ose përmas, se momentin që çojmë kryt përpara, qendra e gravitetit vjen këtu, ndërsa momentin që shkojmë mas, qendra e gravitetit shkon mas shpinës. Do të thonë, këto janë 3 faktorë kryesor që determinojnë pozicionin e korrekt të uljes në karrikë. Kjo është gjaja e parë që ne duhet me gjetë. Qofse jemi mësu me nejt shumë nalt ose shumë poshtë, adaptimi duhet të jetë gradual. Unë për qëllimet mia e kom prej këtë karrikë tem, se kjo karrika ka qenë shumë e nalt, edhe kom prej për 5 cm ose 4, s'po di, që me mundësu me gjetë pozicionin ideal të uljes në karrikë. Që në rastin tim është kë. Do të thonë durët janë të lira, është edhe pak ma poshtë. Pra, kjo nuk ka ndaj efekt madh kur kena me lujt 5 minuta. Unë është me lujt edhe ma nalt edhe ma poshtë, dyqysh edhe e te ka lënë këtë problem. Po që ose kena me ushtru ma gjatë, ose me lujt koncert ma gjatë, me njëherë pa kalu minuti 10, kanë muna paraqit problemet. Që ose jemi shumë nalt, ose shumë poshtë, ose shumë afër, ose shumë larg. Do me thonë, gjetja e pozicionit është shumë e rëndësishme për zhvillimin e shëndosh pianistik. Në videon tjetër, do t'ju shpjegoj pse nuk duhet, do t'i shpjegoj pozicionet jo të rregullta, çysh ndodhin, pse ndodhin dhe çka shkaktojnë ato.